Tjetër ngjarje e rëndë edhe në Pogradec, një shtetasi huaj ka humbur jetën në një aksident rrugor. Gazetarja Iris Reshda na jep më tepër detaje. Çfarë është mësuar për dinamikën, Iris? Katerina, të përshëndes. Në fakt është një aksident i ndodhur vetëm pak minuta më parë në aksin qafsan Plenjas në afërsisë Urës së Urakës. Është një vend i quajtur Uiftot, aty ku ka ndodhur aksidenti. Në fakt, nga informacionet që kemi mundur të marrim deri më tani, bëhet fjalë për një mjet, makinë të vogël që është përplasur me një kamion, me një trailer. Ka qenë traileri ai që ka qenë duke zbritur nga Qafsana drejt Elbasanit dhe ka rëshkitur për shkak të lagështirës duke goditur mjetin. Në fakt, nga informacionet që kam, të paktën nga vendngjarja, më bëhet me dije se në mjet kanë qenë dy persona, një burr dhe një grua që dyshohet se janë çift bashkëshortës dhe ka qenë gruaja ajo që ka ngarë makinë, pra ka qenë drejtuese në makinë dhe ka marrë dëmtime shumë të rënda duke ndruar me njerë jetë në vendngjarje. Ndërkohë që sipas burimeve dhe informacioneve, bashkëshorti i saj duhet të thënë që janë shtetas gjerman, është duke marrë mjekim dhe deri më tani thuhet që nuk ka probleme për jetën. Në fakt, ky është aksidenti i gjashtë që ka ndodhur gjatë ditës së sotme, të paktën në aksin nacional Pogradec-Prenja, pasi edhe në këta aks, ne kemi patur aksidente të tjera, kanë qenë 5 aksidente. Pikërisht, Iris, ndërkohë gjatë ditës ke raportuar këto aksidente, cilat kanë qenë shkaqet e tyre në qarkun e Korçës? Po, Katerina, më konkretisht, kemi patur aksidente në afërsi të fshatit Poisk në Lin, po ashtu 2 aksidente në Qafsan, një në Prenja, që ne kemi raportuar shumë herët, dhe Prenja si të shtohet edhe aksidenti fundit me viktim. Në fakt, ato që kemi raportuar deri më sot, bëhet fjalë për aksidentin në Poisk, ku 2 mjete janë përplasur, por ka patur dëme materiale. Tjetra është në Qafsan, ku një kamion ka dal nga rruga sërish me dëme materiale, po ashtu edhe një kamion dhe një autovetur që kanë qënë në aksin Qafsan, Prenja, sërish kanë patur dëme materiale. Ndërsa pësaj përket aksidenti tjetër, bëhet fjalë për një mjet Benz si përplasur me një kamion ku në spitalin e Pogradecit janë dërguar 3 persona, 3 shtetas, të cilët kanë qënë në mjetin e vogël që është përplasur me kamionin dhe kjo ishte në afërsi të fshatit Piskupat. Të gjitha aksidente duket se kanë si shkak kryesor lagështirën, por ajo që ka doja të ngrija dhe si problematik është edhe prezenca e vajt në ujë, në rrugën djesë, nga burimet të pasin që më konfirmohet dhe nga ata që kanë parë vendin e ngjarjes, duke parë që është pastruar edhe pjesa e rrugës, kanë parë vaj në ujë dhe janë në dyshime shumë të forta që janë në karotresët, punojnë që të karotresëve ata që hevin vaj në mënyrë që të shkaktojnë aksidentet me tendencë. Në fakt, kjo është një gjë që nuk na konfirmohet nga instancat, me gjitha të duke se do të ketë një hetim përsa i përket këti aksi nacional, për shkak të kthesave të forta dhe të vajt që hidhet në rrugë për të shkaktuar aksidente me tendencë në mënyrë që të përfitojnë të tjerë, nuk e di këto kompanit private apo kush ka pjesën e karotrejtëve. Iris, janë duke u kryer hetime për këto që sa po më raportove? Në djenin time, deri më tani është një fakt që thuhet nga drejtuesit e mjeteve, pra ne si informacione kemi marrë nga ata që kalojnë shpesher tek rrugët nacionalet, pasën flasë për pjesën që mbulojmë ne për Qafsanën dhe në drejt Elbasanit, aty ku janë problematikat më të theksuara për shkak të rrugës me kthesa dhe me pjesësi, dhe kanë qenë drejtuesit e mjeteve që na i kanë raportuar, me qita të edhe nga ana e policisë duke se po bëhet një ekip më i thellë përsa i përket kësaj problematike, pasi edhe në momente që kemi lagështirë dhe shumë aksidente janë shtuar në fakt në këtë aks nacional. Pra le të themi që këto aksidente që kemi raportuar për gjatë ditës së sotme kanë të përbashkët pikërisht problemet përsa i përket rrugëve, apo jo, Iris? E vërtet, Katerina, kryesor janë mbetet rreshtet e shiut dhe lagështira, por
duke parë se ka dhe kamionat të cilët kanë shkar në rrugë pjesa kryesore normalisht që është e lagësirës, me qita të duhet parë edhe nga na ekspertëve rrugor nëse kjo që raportojnë drejtuesit e mjeteve për vajnë e hedhur në rrugë nga ana e karotrecëve do të ishte një skandal i vërtet sepse mund të përfundojë edhe me pasoja të rënda. Ka pasur gjithmonë probleme ky aks? Po, Katerina, duke qënë se tereni në fakt është i përpjetëve me ekstensa të forta, të gjithë drejtuesit të paktën nga prenja si deri në qafsan dhe po ashtu nga qafsana në drejtim të prenja si aty ku kemi një pjesësi shumë të madhe, duhet jenë shumë të kujdeshëm në mënyrë që të shmangin humbjen e kontrolit të mjetit dhe aq më tepër në momentin kur ka rreshje shiu dhe lagështirë, bëhet akoma me vështirë si aks nacional. Ne po ashtu edhe në ngjitje kemi patur problematika, pasi ka edhe shumë mjete të djegura aksidentale, të cilat është pikërisht ky aks nacional që i sjell për shkak të atë tjetër. Por duhet sërish vëmendja e drejtuesve të mjeteve që të shmangen dalit nga rruga, humbjet e kontrollit dhe të ecin me një shpejtësi që e lejon ky aks nacional. Iris, falenderoj për gjitha detajet e përcjella në studio. Faleminderit ju.